Detajet e takimeve i ka thënë kryeministri Kurti, po edhe zotni Limaj, por për mua personalisht është pak paradoksale me kërku me qenë në qeveri pa qenë pjesë e qeverisë. Me qeverisë bashkë vendin, pa qenë pjesë e qeverisë, por vetëm me pozitën e kryeparlamentarit. Për mua personalisht, po e theksoj prap. Ndërkohë, për detajet të tjera, deri ku kanë mrri, çka kanë diskutu, i kanë dhënë të dytë verzionet e tyre, që nuk kanë pasur as pak kundërthënie, por që deri në këtë moment nuk është se është finalizu diçka konkretisht. Pra, për ju do të ishte paradoksale që Fatmir Limaj të jetë kryeparlamentar pa qenë pjesë e qeverisë së re? Bashkëpunimet bëhen gjithmonë në qeverisje të përbashkët. Në këtë kuptim, në rrjedhën e deri tanishme, në praktikat e deri tashme të politikave në vendin tonë, bashkëpunimi nënkupton bashkëpunim ose marrje përgjegjësisë në qeverisje. Kuvendi ka lënë ligje, roli kryeparlamentarit nuk është i vogël, sidomos në raste të caktuara.